Zjarret janë dëmtuar si kryesor në pyjet shqiptare. Vetëm vitin e kaluar, sipas drejtorit të përgjithshëm të Agjencisë Kombëtare të Pyjeve Artur Kala, janë 3500 hektar pyje të djegura nga zjarret që në pjesën më të madhe janë të qëllimshme. Për këtë arsye do të ketë masa shtrënguese në kodin penal për zjarrvendësit. Dëmtuesi kryesor sot janë zjarret. Patjetër që ka një trend ndryshe, viti që shkoi nuk ishte në raport me vitin para ardhës, nuk ishin tregues shumë të vogël. Sipërfaqja totale e përshkruar është 5300 hektare, djegur është rreth 3500 hektare, sipas statistikave të cilat nga gjitha strukturat e bashkive dhe zonave të mbrojtura. Normalisht është shqetësuese, sepse është zjarri është dëmtuesi kryesor dhe ne po marrim gjitha masat, po bashkunojmë fort edhe me struktura tjera, qoftë qendrore, qoftë lokale, domthonjë që kemi sa më gati, domthonjë dhe normalisht ti paraprim qoftë me parandalimin, por edhe me shuarjen në rastet e zjarrit. Në fakt ka pasur një bashkëpunim dhe i koordinim nga ana jonë dhe me policinë e shtetit, edhe me AKMC-n dhe numri i denoncimeve në prokurori, qoftë nga strukturat përgjegjëse të pyjeve, po qoftë edhe nga strukturat tjera është rritur. Normalisht po shifen masa shtrënguese edhe në kodin penal për ashpërsimin e masave për zjarrvonjen me dashje në pyje. Patjetër apeli më shumë është për qytetarët, sepse të gjithë duhet të mbrojmë pyjet. Një shqetësim mbetet edhe kultivimi i bimëve narkotike në pyje, kryesisht në zonat e veriut që për të cilën shpeshherë ndër të proceduar janë edhe inspektor pyjesh. Aktualisht thot drejtori Kala, i gjithë territori nuk mund të mbulohet pasi mungojnë të paktën 400 specialist pyjesh. Sot nga 1000 specialist që duhet jenë pranë në bashkive, kemi 600 specialist, duhet të rritë numri, normalisht duhet të jetë edhe në përputhje me kërkesat e ligjit, që të jenë specialist pyjesh, të jenë inxhinier pyjesh, dhe për këtë po punojmë fort. Policia jonë ka qenë që të jenë në koherencë plot me gjithë policinë e shtetit, do për gjitha kontrollet, për gjitha zonat që dyshojnë, të jenë paralelisht inspektorët e pyjeve të bashkëpunojnë ngushtësisht dhe të kryejnë kontrollet përbashkëta bashkë me inspektorët e policisë së shtetit. Problem mbetet edhe prerja e paligjshme e pyjeve, e cila pavarësisht moratoriumit që e ndalin rreptësisht, sërish ka raste të tilla. Është moratoriumi i prerjeve e paligjshme pyje, e cila e ka kufizuar shumë dëmtimin e pyjeve nga prerjet e paligjshme. Patjetër që ka raste dhe ne tani kemi mbyllur dhe unifikimin e sistemit të inspektimit pyje, inspektimit online, që i cili sipas ligjit 57 për pyje dhe u jep të drejtë strukturave përgjegjëse pranë bashkive që ta realizojnë këtë dhe normalisht do të jetë besoj një hap i rëndësishëm dhe do të kenë një armë tjetër në duar, do të gjithë strukturat përgjegjëse për pyje për të mbrojtur edhe më shumë pyjet nga dëmtimet e paligjshme. Patjetër dhe bashkëpunimi shumë i ngushtë me policinë e shtetit dhe gjitha strukturat të tjera do të përgjegjëse për mbrojtjen e kësaj pasurie kombëtare. Një prej çarqeve me një sipërfaqe të konsiderueshme pyjesh është edhe çarku i Shkodrës, i cili përballet me zjarrvënjet e qëllimshme, parcelat me droga apo prerjen e paligjshme.